Me të nuk ke për të qenë më i dobishëm. Oh. Atë natë, punëtorët e pastruan të gjithë qymyrin e keq të Thomasit nga depozita e tij. Dhe më pas, Thomasi u ngarkua me qymyr të pastër nga depozita e re. Përshëndetje, Thomas. Eja, hyr brenda. Ka goxha vend në këtë depo. Jo, Më mirë po fle diku tjetër. Vetëm fare. Hë? Çfarë ishte kjo? Një varkë fantazëm? Ajo nuk është një varkë fantazëm, ajo paska rrota! Oh, o zot i madh! Kush je ti aty? Përse po vjen kështu urtë dhe fshehurazi pas meje ti, e? Um, mua më quajnë Thomas dhe isha unë ai që e zbuloi atë shpellën dhe anijen pirate, edhe pse meritat po i merr Roki për këtë. Oh, ho, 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 pra, ti e zbulove anijen pirate atëherë, e? Kjo na bën të dyve ne miq. Mua më quajnë John, marinari John. Kështu u pëlqen të më thërrasin njerëzit nga këto anë mua. Oh, mua më quajnë Skif. Ne po përpiqemi të gjejmë thesarin. Thesarin? Çfarë thesari? E po, atje ku ka pirat, ka patjetër dhe thesar, Thomas. A do të na ndihmosh për ta gjetur, e? Po, eja me ne pra, Thomas.